Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë hartuar një raport kritik drejtuar udhëheqësve politik mbi mënyrën se si funksionon pushteti ekzekutiv në Shqipëri. Sipas raportit, ekspertët kanë shprehur shqetësim për rrjetin piramidal që Edi Rama ka ngritur në pothuajse gjithë sektorët e qeverisjes. Dokumenti thekson se kryeministri ka nënvarësinë drejt për drejt rreth 20 agjenci shtetërore, të cilat administrojnë një pjesë të konsiderueshme të buxhetit dhe punësojnë një numër të madh nënpunësish, nga akshit e kadastra, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, strukturat e turizmit, informacioni shtetëror dhe drejtoria e përgjithshme e arkivave. Institucionet kryesore janë kthyer në leva të zyrës së kryeministrit. Sipas vlerësimit të BE, kjo skem ka krijuar një çeku i libër të rënd brenda pushtetit ekzekutiv. Pasi u njoh me shqetësimet e Brukselit, Edi Rama vendosi ta lehtësonte formalisht pushtetin e tij, duke shpërndarë disa prej agjencive në ministri të ndryshme. Në muajin maj, qeveria dërgoi në kuvent 3 projekt ligje që parashikonin kalimin e disa agjencive shtetërore në varësinë e ministrive. Megjithatë, kjo lëvizje nuk i ka bindur zyrtarët evropian. Sipas raportit, nuk mjafton një shpërndarje formale, vetëm në letër. Agjenci duhet të kenë përgjegjësi të përcaktuara, llogaridhënie institucionale dhe drejtim realisht të shkëputur nga pushteti piramidal i kryeministrit. Brukseli ngre gjithashtu shqetësime për korporatat shtetërore ekonomike, të cilat janë ngritur sipas të njëjtit model përqendrimi. Shoqëria shtetërore e industrisë ushtarake Kajo, e cila pritet të administrojë shuma të mëdha nga buxheti, kontrollohet përmes një skeme vertikale që përfundon tek zyra e kryeministrit. Raporti sugjeron që ndërmarrje të tilla të vendosen në një kontroll publik më të fortë, përmes bordeve ku qeveria nuk zotron automatikisht shumicën dhe përmes mekanizmave të pavarur mbikëqyrës. Ekspertët evropian kanë propozuar që institucionet të pavarura shtetërore, përfshirë kuvendi dhe kontrollin e lartë të shtetit, të marrin rol të drejt për drejt në kontrollin e këtyre ndërmarrjeve publike. Një vit më parë, Edi Rama e shtriu kontrollin piramidal edhe mbi disa shërbime publike që tradicionalisht të përkisnin bashkive. Kryeministri kërkoi të vendoste nën kontrollin qendror ujësjellësit përmes krijimit të një strukture kombëtare. Të njëjtën skem do që edhe për menaxhimin e mbetjeve, duke propozuar një agjenci në nivel qendror. Paralelisht, qeveria përqendroi në Këshillin Kombëtar të Territorit dhe Ujit vendimarrjen për disa leje ndërtimi që më parë përfshiheshin në kompetencat e pushtetit vendor. Një pjesë e këtyre vendimeve nuk u formalizua plotësisht për shkak të kundërshtimeve të menjëhershme nga Komisioni Evropian. Sipas zyrtarëve të Brukselit, një përqendrim i tillë cënon parimet e autonomisë vendore dhe ngre probleme për përputhshmërinë me Kushtetutën, ligjin organik për pushtetin vendor dhe rregullat që përcaktojnë funksionimin e Këshillit të Ministrave. Problemi nuk kufizohet tek numri i agjencive që Edi Rama mban në varësi. Shqipëria ka ndërtuar një sistem ku fondet, informacioni, pronat, territori, teknologjia, investimet dhe ndërmarrjet shtetërore përfundojnë në të njëjtën pikë vendimarrjeje. Shpërndarja e disa tabelave institucionale nëpër ministri nuk e ndryshon këtë sistem. Nëse emërimet, buxhetet dhe vendimet vazhdojnë të kontrollohen nga e njëjta zyrë, decentralizimi mbetet vetëm një operacion në letër. Brukseli nuk po kërkon që Edi Rama të ndryshojë emrat në organigramën e qeverisë, po kërkon ndarje reale të pushtetit, kontroll të pavarur dhe përgjegjësi institucionale. Pikërisht këtu qëndron problemi i kryeministrit. Ai mund të shpërndajë agjencitë nëpër ministri, por nuk pranon të shpërndajë pushtetin.